Pas vendimit të opozitës për të djegur mandatet e deputetëve të saj në parlament, vjen reagimi ndërkombëtarve. Raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Fleckenstein, i pyetur nga korrespondentja e televizionit Klan në Bruksel, Risa Zykaj, thotë se nuk është hera e parë që opozita shqiptare heq dorë nga puna e saj në parlament. Nuk është për herë të parë që po përballemi me këtë situatë që opozita shqiptare heq dorë nga puna në parlament. Sipas mendimit tim, asgjë nuk ka ndryshuar gjatë 5 viteve të fundit në këtë drejtim. Është detyrë e opozitës për të ofruar një alternativë ndaj politikës aktuale në parlament. Dhe nëse ata e konsiderojnë të nevojshme edhe jashtë parlamentit. Në fund të ditës, çdo antar i parlamentit vendos nëse ai ose ajo dëshiron të heqë dorë nga mandati i dhënë nga populli. Ky ishte reagimi i parë i ndërkombëtarëve pas vendimit ekstrem të opozitës, por duket se edhe në Tiranë trupi diplomatik është vënë në lëvizje. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreca dhe e dërguara me punë e Shteteve të Bashkuara Leila Moses Ons kanë zhvilluar një takim me kryeministrin Rama pas ditën e së hënës. Pas takimit asnjëra nga palët nuk dha detaje për atë që ishte diskutuar. Por mendohet se temë mbeten zhvillimet politike të ditëve të fundit.